Me përfundimin e dy konventave, rivalet për shtëpinë e bardhë Hillary Clinton dhe Donald Trump rikthyen fushatës për të siguruar mbështetjen e amerikanëve. Pas raportimeve se hakerat kishin ndërhyrë dhe në rrjetin e kompjuterave të fushatës së saj, Clinton sulmoi Trump nga Pennsylvania. I don't recognize the country that Donald Trump describes. Unë nuk e njoh vendin për të cilin flet Donald Trump. Unë nuk e njoh intolerancën, burrin dhe ngacmimin, pasi këto nuk përfaqësojnë amerikanët. Clinton dhe i përzgjedhur i saj për zëvendës president Tim Kaine nisën një turne treditor me autobus që përfshin dhe ndalesën në Ohio. Por nga ana tjetër, multimiliarderi Trump që bëri fushat në Colorado sulmoi fjalimin e Clinton në konventën e demokratëve. I've been nice. But after watching that performance last night, unë jam treguar i mirë, por pasi i pash performancën e saj dhe dëgjova gënjeshtrat që tha, nuk do të tregohem më kaq i mirë. Unë tani do të heq dorezat. Ndonë se Trump kishte marrë kuresimin e sondazheve pak ditë më parë, një anketë e fundit tregon se Clinton ka kaluar përpara tij një diferencë prej 6%.